Në autostradën Gostivar-Tetov, konkretisht tek pikpagesa në Tetov, qeveria sot mbajti ceremoninë vendosjes së gurthemelit të rregullimit të korridorit të 8. Kryeministri Dimitar Kovacevski në fjalën e tij me këtë rastase ditë e sotme është e rëndësishme për të gjithë qytetarët, për të sotmen dhe të ardhmen e vendit. Kjo qeveri ka treguar seriozitet në investime, në përkujdesje për të gjithë qytetarët. Jemi përgjigjur pyetjeve të hapura për shumë vite, ndaj sot po fillojmë fuqishëm ndërtimin e korridorit të 8. Ndërtimi i këtij korridori përveç infrastrukturës është mundësi e mirë zhvillimi ekonomik dhe shoqëror. Ndërtimi i këtij korridori tregon mirëqenien për të gjithë qytetarët dhe po ashtu për një klim më të mirë biznesore me shumë biznese hotelerike apo afariste rreth kësaj traseje. Korridori 8 dhe 10 janë projektet më kapitale që di Maqedonia e Veriut që nga pavarësia. Deri më tani këto projekte ishin plan në letër, ndërsa sot po fillojnë realizimin. Me ndërtimin autostradës nuk ngelemi vetëm rreth rrotullim, pikë kaluese, mirë po bëhemi kryqëzim për të gjithë zhvillimin e rajonit dhe vendet, tha me së tjera Kovacevski. Fjallën e mori dhe ambasadori e SBA-s, e cila deklaroi se shpreson që punimet në korridorin 8 të bëhen me sukses dhe sa më shpejt. Ajo tha se ky investim është shumë i rëndësishëm për Maqedoninë e Veriut. Ova e poseben den za Severna Makedonia, za Zapadan Balkan. Kjo është më shumë se një investim i thjesht në rrugë në Maqedoninë e Veriut. Kjo është një investim në të ardhmen e Maqedonisë së Veriut dhe të ardhmen e të gjitha vendeve që lidhen me korridorin e 8 dhe më gjërë, ka deklaruar mes të tjera është ambasadoria. Lideri Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti në fjalën e tij në ceremoninë e vendosjes së gurthemelit të korridorit të 8 tha se ndërtimi i rrugëve shërben edhe për lidhje më të forta miqësore, ekonomike dhe zhvillimore. Të bësh më të mirë jetën e njerëzve, të bësh më të mirë lëvizjen e tyre, të përparosh dhe të ndikosh drejt për së drejti në ekonomin dhe zhvillimin e vendit dhe mbi të gjitha të lidhish me ura e brigje një Ballkan të tërë, është punë e ndritshme që do të shërbej drejt për së drejti në lidhje edhe më të forta të miqësive, në lidhje më të forta të ekonomive, në dinamik më të madhe të jetës së njerëzve. Kjo është mrekullia dhe do doja t'i uroj në radhë të parë shëndet e tani suksese kompanisë ndërtuese Betelenka. Dhe kryetari i Aleancës për Shqiptarët Arben Taravari në fjalën e tij në ceremoninë e vendosjes së gurthemelit të korridorit 8 tha se ky projekt është një prej projekteve më të rëndësishme për zhvillimin e Maqedonisë së Veriut. Njëra prej investimeve më të mëdha kapitale në Republikën e Maqedonisë, natyrisht një thënie thot një shtet është i zhvilluar sa ka rrugë, apo një gjë tjetër, mbretëreshë e komunikimit janë rrugët. Nisur nga kjo, kjo është shumë e rëndësishme për rajonin, po edhe për Republikën e Maqedonisë së Veriut. Në qofë se nisemi se ky projekt apo korridori 8 nuk i lidh vetëm qytetet, po i lidh edhe shtetet, është një prej investimeve më të rëndësishme për zhvillimin e Republikës së Maqedonisë së Veriut. Unë shpresoj që kompania e cila e ka marrë punën do ta bën punën ashtu sikur që bisedohet për ato, se janë një prej kompanive më të mira që ndërtojnë rrugë në rajon, ashtu do të ndodhë në Maqedoni dhe sa më shpejt ta shijojmë këtë rrugë. Kujtojmë se aksin Tetov-Gostivar nga korridori 8 e ndërtojnë konsorciumi amerikano-turk Bechtel dhe Inka, me të cilin qeveria
Më 8 mars të këtij viti kanë nënshkruar marrëveshje për ndërtimin e 4 akseve të autostradës. Ndërtimi i aksit Tetov-Gostivar me gjatësi prej 17 presi 5 km sipas llogarive të para do të kushtojë 125 milion euro. Tre akset e mbetura të përfshira me marrëveshjen me Bechtel dhe Enka, vlerë së cilës është 1.3 miliard euro, pa mjetet për shpronësim dhe projektim, janë Gostivar Bujkoçan, Trebenisht Sruk, Qafthan dhe Prilep Manastir.